bloku mene dhe ty, që ka pasu ndërmale shtetërore, pionja e parë pas e ndërmale. Në atë po, do më thënë e ka pas shtetit, e veri bloku mene. Sot e mori një pranarë. Pa ti e kemi pjesë të tërë. Pse e mori një pranarë? Nuk e di. A i pronari, një minut, a i pronari o e ka marrë me vendim gjukate, o e ka marrë me këtim në pronë. Qfarë? Ke letrat e vjetra apo të reja? Jo, plan, vjetra. Nuk të vlekme, të vjetra të lutën, të vjetra të shtetë. Pa më pyete, ti da një dhe pyete vazhdo. Pa më pyete, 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 Ata 2 sekonda vetën. Jo pa detaj. Vasi lekë. Po. Tani e faktor që kam vlerë aty. Kam vetë 3 palë shtëpi aty. Do të bëj një palë tjetër. Po vetë. Po. Ata nuk më lejojnë. Pse se do të marrësh leje? Me leje kam aplikuar 4-5 herë, më ka një kolek po të nuk më jap. Pse çfarë thotë? Leje ndërtim madhan. Çfarë thotë? Po, po çfarë thotë? Leje zhvillim madhan. Ti një minutë, ai thotë që vetëm një pyetje kam tani. Vetëm një pyetje kam për udhëzimet, meqense kanë dalë ligjet dhe këta i kanë nëpër zyra, po udhëzimet që janë nën ligjet, domethënë e kanë për shembull, është një pronar, ka shitur tokën, atje janë tre banesa. Dhe secilit prej atyre familjarëve u kërkohet certifikata origjinale. Gjë që nuk Jo, me marrin që secilit. Po nuk mund t'ja japi secilit nga një se një ekziston origjinale. Jo, se ke lexuar mirë ligjin. Më vjen tani un sapo u shkëputa nga një person që ma tha këtë. Atëherë nuk e ka kuptuar mirë. Po. Me ligjin e ri dhe ky është një nga sukseset e ligjit ri, çdo bashkëpronar merr certifikat më vete. Dhe kjo gjë është bërë me qëllim që të mos pikërisht me ligjin e vjetër e merrte ishin 10 bashkëpronar për një pronë të caktuar, shtëpi apo tokë, dhe dilte vetëm një certifikat me emrat e të gjithëve dhe fillon të zihej tër fisi që kush do e mbante atë certifikatën dhe kthehej që ai ndonjëherë kërkonte lek ose pjesë që do jap certifikatën apo sa herë kishte debat brenda fisit ai u thoshte unë sulçoj certifikatën. Ka vetëm puna që me ligjin e vjetër shkoi deri në gjyq me vendim gjykate për të marrë certifikatën. Me ligjin e ri çdo bashkëpronar printon nga Albania certifikatën e vet. Dhe nuk ekziston koncepti i një certifikate unike. Është certifikata elektronike ku secili nga bashkëpronarët merr kopje të vetë. Po, ka dalë si udhëzues nëpër funksionon. Funksionon. Në të gjitha. Ju sot do të thënë thjesht kishit një takim apo Zotëria që ta tha këtë? Po. Kam përshtypjen që nuk është informuar. Okay. Funksionon kjo gjë nga janari 2021-shit. Pra okay. I bie ka një vit e ca që funksionon në këtë mënyrë. Takimi i sotshëm ishte thjesht për të sqaruar këtë banë apo u dhan certifikata. Takimi i sotshëm ishte për certifikim të shtëpive të ndërtimeve pa leje në një zonë që ka janë bërë jashtëzakonisht shumë legalizime mbi 500 dhe që ka ende shumë. Por për arsye se një pjesë e mirë nuk janë e këtyre që kanë mbetur, nuk janë e banorëve që kanë mbetur pa u legalizuar, nuk janë në Shqipëri, janë në Kurbet, janë jashtë nuk banojnë më këtu, dhe ishte një mënyrë për të rregjuar vëmendjen që na kontaktoni për ta mbaruar këtë proces. Faleminderit.